i bukur, shumë i bukur këtë panketeri të Trabukës. Aq i bukur, sa harrova të them mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në stacionin e ri, në stacionin e Genius BRX36. Pse BRX36? BR sepse ka backrestin, aq i nevojshme në ato orat tona të gjata të peshkimit, dhe X sepse këmbët janë montuar në form X-i, për të dhënë më shumë rëndësi rezistencës dhe forcës që do mbajë ky panket. Pra, duke montuar këmbët në form X-i, panketi del shumë i fortë për të përballuar edhe peshkatarët që janë ato peshatarët në sipunën ime. Por kjo nuk do të thotë që edhe pse është i fortë, është i rëndë. Jo, është tepër i lehtë. Tepër i lehtë, ka dhe rrypin vetë mbajtës të mbrapa, me logën e bukur Trabukës dhe me këtë topën e dëmës. Jashtë masë e mirë mish, ndoshta nga paketet më të mirë që ka bërë Trabukës sot për sot. Tepër solid, tepër i fortë. Mund ta personalizoni, si mund ta personalizoni? Kjo edhe pse ka shumë të madhë magazinën e vetë këtu, ku mbani gjërat e nevojshme, vlastiqe, fije, shumë aksesorë ndryshëm, mund t'i vëni një kat tjetër shtesë. Pra, mund t'i vendosë një kat tjetër shtesë, dy katë shtesë, për mbajtje terminalesh e tjera. Mund t'i vendosni modele të ndryshme mbajtës e kalami. Ka disa modele, cilat ne kemi të gjithë në dispozicion, mund t'i vendosni feeder arm, mund t'i vendosni mbajtës e qadre, mund t'i vendosni lloj-lloj aksesorësh tjerë për cilat ju mund t'a personalizoni si pas dëshirës. Tepër thjesht, tepër praktik. Mund t'a përdorni në çfarë do lloj terreni. Në mole, është shumë e thjesht për t'a përdorur, por edhe në përkurë më të vështirë. Fal këtyre viteve, këto lirohen, e shtrëngohen si pas dëshirës. E modifikon, e liron, e shtrëngon, e pozicionon në çfarë do lloj guri. Jashtë masë e mirë mish, më ka kënaqur kur e kam parë për të parë me backrestin që është aq tepër aq i nevojshëm për peshkimet tona, me të gjitha ato cilësi që një peshkatar fiksi ma gjithë si punë e ime ka nevoj. Pra miq, jo akselloj të gjithve Genius X36, kurse ne bashkë do të cilë në stacionin e Arshët. Dhe atëherë që lofshi që gjithë, pafshim.